سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Qofse nuk e pranë me zheve tjerë, atëherë, ki hadithe shpjegon shartin mubhem, që është i paqartë në lejimin e grave që janë të martu, që lejo të martohen, ose e treta, hadithi e vërteton se çfarë kategorisht grave duhet të ndalohen për të martuar. Dhe shpjegon këtu imami atë se në qoftë se Hala me vajzën e vllajt, për shembull. Qofse njëri prej këtyre do të ishte shikonja krahasimi, kjo është kjas vlast. Në qoftë se njëri prej këtyre ditë çifteve do të ishte mashku, a do t'i lejohesh të martohet me vajzën? Ta quajm Hallën, ti ishte mashku, do të ishte minç. A i lejohet minçës me qita ta martohet gjatë vajzën e vllajt? Atëherë pse? Pse ajo qon në largimin farafisnore. E në gjësa ajo qon, atëherë edhe këto nuk duhet të bashkojnë, adhe pëse është femër kjo. Po në base i bashkojnë me një një qarë, e bo si kur të bashkojsh borin me një qarë, vetëm se vëndryshon. Gjinia, shumë kja si fuqi shumë për jëve, që të kthej edhe këtë ndales, kjo që promenit zotin, që promenit zotin të nësën është e ndaluar për të martur. Përndaj, thot imam këtu, u idha me lëke huatë të alej, të harruzën, në qofë se e bjinë, e bënë ropë, ose e futë në pranë me pare e bjinë, e bënë sklavë, e liron, i falë liritët vetëm që të mos këputët lirja fare frisnore. Këtu ne mund të theme e liron si mund të të zanë e ropë, gjallin e vlajt, e zendu një herët. Shem vladar janë shetë, ata si ruha për janë shetë. Me bu, ajo që është me mundshme, ndofë se është krishterë, shem vladar si jahudi, ose një fetë tjetë, ose budiste, në ne, janë pranohu muslimante, i kanë pranohu islami, a dash luftër me familjarët e vetën e këtu, si dhati mami, duhet të lejuhe, që i të lejuhe për të për t'i ikur ftojnë e sfarë e fisnore. Mi po kjo, prapë, hukmi duhet të mbedit mrenda islamin, se në qofë se dela shto me qafar, atër s'ka të bojë. Shëriati, kjo që përmesin, ka të bojë vetë me musliman. Fa kanë lë hadithu mukarruve në lë hirmat lë mëkurët fil Kur'an, la e njëkune nasikhan. Usas kjo mesir. Hadithi pra ashtë për forcu si ndalesës se përmendur në Kur'an e nuk është shfuqizuës nasi i Kur'an. Ja jeti të cekën Kur'an. Vazhdojmë një mesirë të re, ajo është El Kefa'a. Pra, të bartuarit duhet të jenë të një klasi shëqërore. Këtë mesirë do të shqyrtoj tani. Kjo quat me shëria El Kefa'a. Në terminologjinë e shëriatë. Vazhdojmë. Wa bellegana an Umar, radiallahu anhu, ennehu kale, le emna'anna n-nisa furujahunna, illa min al-akfa, wa fi hadha dalilun ala anna li sultani jedan fil ankihati, faqad edhafa l-mana'a ila nafsihi, wa dhalika yakunu bi wilayati sultana. وفيه دليل أن الكفاءة في النكاح معتبرة وأن المرأة غير ممنوعة من أن تزوج نفسها ممن يكافئها وأن النكاح ينعقد بإبارتها. قال وبلغنا عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال البكر تستأمر في نفسها وإذنها صماتها والثيب تشاور. ومعنى قوله تستأمر في نفسها أي في أمر نفسها في النكاح.
فهو دليل على أنه ليس لأحد من الأولياء أن يزوجها من غير استئمارها أبا كان أو غيره. Kemi shumë vendime të mëdha këtu. Në të vendime janë, të martuarit duhet të jenë të një klasë shoqërore. Nuk pengohet gruaja të martohet me një burrë të klasës së vetë. Veqares duhet t'i merret përqimi dhe nuk lejohet detyrimi i saj në martesë. Vejusha duhet të konsultohet. A i shihni këto vendime të mëdha këtu? Ti lexojmë, ta lexojmë tekstin. Në ka rritur nga Umari radiallahu anhu sa e ka thënë, gjithsesi do t'i pengoj gratë të martohen me njerëz që nuk janë të klasës së tyre. Në këtë ether, në këtë vendim të Umari radiallahu anhu, kemi argument se sultani ka të drejtë të fusë dorë në martes. Në etherin që përmendëm, Umar radiallahu anhu, ndalimin jam veshve vetës, kjo do të thot, mund të ndodh, ose kjo vlen atëherë kur sultani është veli i njerëzve që martohen. Në këtë thënje të Umarit radiallahu anhu, kemi argumentin se el kefa'e, klasa e barabartë e të martuarëve është që mirët në konsiderarë në martesën një qa. Dhe e dita se gruaja nuk duhet të pengohet të martoj një burë që është i klasës së saj. Dhe e treta se një qahu lidhet me vetë kërkesën e gruas për martesë. Gjithashtu në kadru nga pejgamberi alayhisalatu wassalam se ka thënë, beqares i merret mendimi për vetveten, dhe idhni dhe leja e saj është heshtja e saj, kurse gruaja vejushe konsultohet, bisedohet me të. A i pa mendimi vetë? Vë mana kaulihi të stëmër, kuptimi i thënjë i hadithit, i shprejë sa ditit, të stëmër, fi nefësiha, i kërkohet pëlqimi për vetveten, do të thot, i kërkohet pëlqimi i saj për në një qarë. Dhe kjo është argument se, as kërkush nuk ka të drejt nga evliat, nuk evliat me kuptim të evlialëv, evliat nga përgjecë, nga tutorë, që ta martoj atë, do të beqaren, pa e marrë më pëlqimin dhe mendimin e saj. Qoftë baba i, qoftë dikush tjetër. E pa dhe do dhe zërë, se një gruës, si ka thënë Hazreti Umari, duhet shiftet të jenë të një klasë. Mi, po, kjo nuk është shartë. Pra ndaj imami nuk thotë të është kusht është shartë, po thotë mu'tabara, dhe fihi delilun anë lë kefaëtë mu'tabaratun fi nikah, se barabarësia klasore, merët në konsiderat në nikah, por jo se është kusht. Se që përse ndodhë që martohat me njëri që nuk është kusht, nikah i dhe të shpjegojmë në të nikah, nikah i vazhdojmë të jetë, tamam. Bile unë, këtu duhet të përmenja mesere që që ndodhë, që besoj se është gatë të ndodhë. Që ndodhë në qoftë se një njeri i sot do të marrë një grua të ditë. Mirë po familja nuk ja je atë vajzën për shkak se është grua e ditë dhe nuk është e parë. Mirë po vajza do të martohet me personin në fjallë. Shka ndodhë në qohë se ki e marton këtë grua, pa lejën e farëfisit, pa lejën e prindit. Por, e mërë e bën grua. Kjo është meselë e kefaës.
kem plotësisht kefaë. Mirë po e pamtu se në qoftë se asë kërkush s'ka drejt të martuat vajzën me dikët tjetër. E në gjofë se kjo e donë vetëm qket që ashtë i martot njëherë, dhe prindi nuk e lejo. A i s'ka drejt të martuat për dikët tjetër, duhet të martuat për kjetë. E në gjofë se kjo i se marton për kjetë, a i shkon pa e izni kësaj, gjdo të bëhet. Një qaj ashtë i sahi, ashtë i vlefsh. Pra në kanë shte kusht pëlqimi i prindit. Pra në si thot imamit të, dhe gjojnë edhe njëherë. Wa anna al-mar'ata gajru memnu'atin min en të zawijja nefseha min men yukafi'uha. Gruaja nuk duhet të pengohet, nuk ka se si pengohet, nuk duhet, se kene qipar nuk duhet, ashtë pak e butë. Nuk lejohet të pengohet, të mardoj vetë vetë me njëri që është i klasës së sësarë. Dhe për atë thot imam, وَنَّ النِّكَاحَ يَنْعَقِدُ بِعِبَارَتِهَا, dhe se nikahi lidhet, bëhet me kërkesën e saj, me të shprehurit e saj. Çdo të thot të shprehurit e saj. Nikah duhet bëhet përmes, kur të i thoi, unë të marë grua, ajo duhet thot, bëhet gruja jote, në usos përnë. Shtena duhet vetëm ditë shmitarë për të bëhet kontrakt të vleshë. Kënë shërjavë. Me e për mrapa, në qoftë se nuk kanë shtaj një klasën me të, i lejohet prindit të kërkoj shkurërzim dhe ndarjen e tyre. A mëne nuk flasën për atë që nuk janë të një klasë, flasën këtu për ata që janë në një klasë. E shojmë tu se me shërjavëve, të gjitha të akuzat se musliman të i shesën vajzë, të i bëjnë vajzë, të i detyrojnë vajzë mërtonë, nuk kanë bazën shërjavë. Nuk i detyrojnë shërjavë i vajzë të, mardohen dhe ju e pasë, nuk i dhe... A i ka bërë musliman, qëfar bëjnë musliman, është punë tjetër, një po veprimet e muslimanve nuk i mveshen islamin, shëriat, shëriat është i pasë të pesaj që i bëjnë njërës. Mirë po, për shka këse e zekët e omeri si ka thënë? Lënë në anë në nisa e furugja hum në illa minë le këfa, dhe të antaloj grave martesën me njërës që nuk janë të shkallës të dhirë. Dhe më thënë, përzirja e veliul emrit, qoftë bab, qoftë vllaj, qoftë mish, dhe njëri ose qoftë mamfan, qoftë s'ka asnjë vet sultanit, është e për të mos bëhet kjo në fesar, për mos shumë fesar. Qoftë njerëzit fillojnë ta bëjnë këtë hadith, nuk se të zoti muhsinin, gajra musafihin, të martojnë për të ruajtur, jo për epshi. Sot unë e ma e zate gjinjani, tha ma, ma merë mu përbor, ma përbor, haq një ditë dëshmitat, vlajnë tim, një njëri familjes tim, u bo një qajnë, që fëse kjo kalon në imoralitet, mere ligra, ata normalisht se duhet ndërhin e shki sultani, pra ne ka ndërhin, a zërët jo meri, në të lavan ho. Mirë po në situata normale, kjo vlenë që shtu. Për atë me zhebi jonë, e ka ndryshuar këtë me zhebi, kur ka të bëj me njëriun që nuk kanë të një klasë në kote në voshme. E ka mënë fetfase, në qofë se nuk janë të një kohë, të një klasë, bashkëshortët. Jo se një qahë është sahi dhe prindi mund të kërkoj nga kadiu t'i ndaj. Po fetfaja do t'hipet në shekut e voshme, se nuk bënë, hiq dvajet një qahë mes njerëzve të cilët nuk janë të një klasë. Li, motivi kësh është, li fesadi zemen, përshka të prishës së kohës. Fesadu zemen. Që dhe thotë, në që fëse shkojnë kjo në fesadu zemen, duhet të ndërhije sultani, ose duhet të fuqizojnë hukmin e pjesmarisë së veliut në kontratë. Mirë po në basë, për të e se nuk është një moralitet kjo, që se ndodhë kjo është pranurë. Vëkile ma'namu të stëmëru khaljetën la fi mëlein minë nësë, li kej la jem na'ha el hajarë minë rrëti, ila kanët karihatën.
ولا تذهب حشمة الولي عنه بردها قوله وإذنها صماتها وفي بعض الروايات سقوطها رضاها وذلك دليل على أن رضاها شرط وأن السقوط منها دليل على الرضا فيكتفي به شرعا لما روي أن عائشة رضي الله عنها قالت يا رسول الله إنها تستحي فتسكت فقال صلى الله عليه وسلم سقوطها رضاها ومعنى هذا أنها تستحي من إظهار رغبة في الرجال وإذا استثمرت فلها جوابان نعم أو لا وسقوطها دليل على الجواب الذي يحول الحباء بينها وبين ذلك الجواب الحياء يحول الحياء بينها وبين ذلك الجواب فهو الرضا دون الإباء إذ ليس في الإباء إظهار الرغبة في الرجال وقد يكون السقوط دليل الرضا كسقوط الشفيع بعد العلم بالبيع وسقوط المولى عند رؤية تصرف العبد عن الحجر عليه Thuhet që pjesa e hadithit të stëmër kërkohet mendimi i saj, pëlqimi i saj, do të thotë të kërkohet pëlqimi i saj në vetmi, jo mes njerëzve, që të mos jetë prezencë njerëzve penges nga turpi që ajo të japë një përgjigje dhe të jetë detyruar një përgjigje të caktuar. Dhe në anën tjetër, të mos turprohet veliu me refuzimin e saj. Të thot, të ruen të djanë, të ruen dhe vajzë mos detyrohet nga turpi të pranoj një ofertë që nuk pëlqehet, nuk pajtove me të, dhe në anën tjetër të mos turprohet veliu në gjurë sa jo e refuzon kërkesën që i bëhet. Vë idhnuha, edhe kur thot, leja e saj është të heshturit e saj. Në disa rivajet e sukutuha, rëdaha, heshja e saj është pëlqimi i saj. Jo idhnuha, po sukutuha rëdaha. Kjo është argument se pajtimi i vajzës është të kusht për të lidhur më pesë, për të lëbën një qarë. Dhe në këtë rast, atëherë pranohet heshtja si argument se ajo është e pajtimit dhe pëlqen lidhjen e martesës së kërkuar. Dhe me këtë heshtje atëherë mjaftohet shëriati kisht për të qenë e vlefshme kontrata e martesës.